Në qëndrimin aliansës se veprimet duhet jenë të koordinuara. Emisari Gjerman Sarazi në Prishtin tekson se po largohet i brengosur se s'ka parë gatishmëri për kompromis nga palët. Posta e Kosovës e hap filialin e parë në Mitrovicë Veriut, premton shërbime cilësore të barabarta për gjithë qytetarët. Qeveria e Kosovës diskuton për draftin e parë të metodologjisë i cili do të luajë rol në hetimin dhe dokumentimin e krimeve të luftës. Shikues të ndëruar, mirë mbrëma. Ka sjellë sot mesazhe në Kosovë, zyrtari i lartë i NATO-s, ndihmës sekretari për operacionet Thomas Gofus. Në takim me presidentën Vjosa Osmani, u folë edhe për hapjen e urës mbi Iber, tem kjo që ka nxitur reagimet e aleatëve ndërkombëtar. Presidenti e tha zyrtarit të NATO-s se sa i takon hapjes e urës, autoritetet kosovare duhet të konsultohen dhe koordinohen me NATO në veçanti për ndërtimin e një planit të përbashkët. Në takimin një orësh që zhvilloi sot presidentja e vendit Vjosa Osmani me ndihmës sekretarin e përgjithshëm për operacionet të NATO-s Thomas Gofus, ajo propozoi hartimin e një plani të përbashkët të zbatimit për hapjen e urës mbi lumin Iber, që ndan në dy pjesë Mitrovicën. Në njoftimin që lëshoi presidenca pas takimit, thuhet se Osmani ka përsëritur qëndrimin për hapjen e urës, por se ka potencuar rëndësinë e mirëmbajtjes së komunikimit, koordinimit dhe thellimit të bashkëpunimit në mes të institucioneve tona dhe partnerëve tanë të sigurisë, veçanërisht me NATO-n. Presidentja Osmani hapjen e urës e ka cilësuar si një veprim në funksion të normalizimit dhe integrimit në interes të gjithë qytetarëve pa dallim etnie. Ajo gjithashtu i ka konfirmuar shefit e operacioneve të NATO-s, Thomas Gofus, se Kosova mbetet e përkushtuar për bashkëpunim të vazhdueshëm me NATO-n dhe KFOR-in, për adresimin e sfidave në fushën e sigurisë, duke shprehur besimin se antarësimi i vendit në NATO do të kontribuojë për sigurinë dhe stabilitetin e gjithë rajonit. Nga presidenca, Gofus vazhdoi në këmp për në kryeministri. Para tij në qeveri u pan të hyjnë ministri i administrimit të pushtetit lokal Elbert Krasniqi, ministri i punëve të brendshme Gjelal Sveçla dhe ministri për kthim me komunitetin Nenad Rašić. Nga kryeministria nuk ka ndalë me njoftim për takimin, por kurti dje në mbledhjet e qeverisë deklaroi se në takim me Gofus do të diskutohet çështja e hapjes së urës së Ibrit. Për pak ditë, dy zyrtarë të lartë të NATO-s qëndruan në Kosovë. Vizita e Gofus vjen pas vizitës që i bëri Prishtinës ndihmës sekretari i përgjithshëm i NATO-s për çështjet e politikës së jashtme dhe sigurisë Boris Ruge, shefi i CIA-s William Burns dhe admirali amerikan Stuart Munch. Pas këtyre takimeve, zyrtari i lartë i NATO-s është deklaruar ekskluzivisht për Radio Televizion e Kosovës. Ai ka theksuar se veprimet e pak koordinuara dhe të pak pritura, posaçërisht në veri, rrisin rrezikun e dhunës, e cila cenon sigurinë e të gjithë qytetarëve në Kosovë. Central Depot Pristina and Belgrade. Është esenciale që edhe Prishtina edhe Beogradi të përfshihen në mënyrë konstruktive në dialogun e lehtësuar nga Bashkimi Evropian për të zgjidhur çështjet e mbetura. Ne vazhdojmë të bëjmë thirrje të gjitha palëve të zbatojnë marrëveshjet e arritura pavonesë. Siç kemi parë vendimet e papritura dhe të pakoordinuara, posaçërisht në veri të Kosovës mund të rrisin rrezikun e dhunës, e cila senon sigurinë e gjithë njerëzve në Kosovë. Dhe rrezikon po ashtu trupat e KFOR-it. Kjo e rëndon shqetësimin e NATO-s dhe të partnerëve për stabilitetin e rajonit të Kosovës dhe sigurinë e trupave të saj. Ushtarët e KFOR-it mbesin të përkushtuar në detyrë posaçërisht në veri të Kosovës me patrullime të rregullta dhe duke monitoruar për së afërmi situatën e terren. Ata po punojnë pa pushim për të mbajtur situatën e qetë duke zbatuar mandatin edhe nga OKB-ja. Këtë ua kam thënë të gjithë me cilët kam biseduar sot, që është e rëndësishme të ketë koordinim me NATO-n për një sër çështjesh, përfshirë edhe urën mbi Ibër. Në Kosovë mesazhe solli edhe emisari gjerman Manuel Sarazin. Ai para se të nisë nga aeroporti i Prishtinës, ka mbajtur edhe një konferencë për gazetar, prej nga tha se po largohet i brengosur, nga se nuk ka parë kompromis elshime nga asnjë palë, as nga Kosova e as nga Serbia. Do të marrim tani më shumë informacione nga kolegja Edina Avdiu, e cila përcolli vizitën e emisarit gjerman.
Edina, përshëndetje. Cilat ishin mbrëma Valbona për juve, mbrëma? Po. Cilat ishin mesazhet dhe shqetësimet që i solli? Mbrëma dhe përshikuesit. Po, Edina, po ndëgjosh. Po, atëherë emisari... Emisari Gjerman për Balkanin Perëndimor, Manuel Sarrazin, para një orë është larguar nga aeroporti i Prishtinës pas vizitës së tij një ditore në Kosovë, ku pas kësaj vizite ai ka përmendur në deklarimin para mediave disa nga çështjet kryesore të cilat i ka diskutuar në takimet e ndara që ka zhvilluar gjatë ditës. Ai ka përmendur përgatitjet për procesin e Berlinit që pritet të mbahet në tetor, si një nga temat të cilat i ka diskutuar në takimet e tij sot gjatë ditës. Proces ky që është një nismë e Gjermanisë e që mbështetet edhe nga vendet e tjera të BE-s që për qëllim ka zhvillimin e rajonit, thellimin e bashkëpunimit ndërmjet shteteve pra të rajonit, tërheqjen e investimeve, si dhe përgatitjen e shteteve të rajonit për antarësim në Bashkimin Evropian. Për këtë, për të antarësuar në Bashkimin Evropian, Sarrazin tha se duhet të ketë kompromis, si dhe vullnet që të ketë që palët pra të pajtohen për marrëveshje politike që, si tha ai, mund të mos jenë të leta për Kosovën, por as për Serbinë. Ndërkaq, para largimit të tij këtu nga aeroporti i Prishtinës, Sarrazin theksoi se po largohet paksa i brengosur për shkak se palët pra nuk kanë shënuar progres, pra nuk kanë arritur ende deri aty. Me të përfunduar deklarimin e tij para mediave, ai u largua nga aeroporti i Prishtinës, ndërkaq që gjatë ditës, siç pam, ai zhvilloi disa takime të ndara. Sarrazin u takua me presidentin e vendit Vjosa Osmani, me të cilën ka diskutuar për zhvillimet e fundit politike dhe të sigurisë në vend. Presidenti Osmani ka falendëruar të dërguarin e posaçëm të Gjermanisë për Ballkanin Perëndimor për shtetjen e vazhdueshme të Gjermanisë ndaj Kosovës, si dhe për katërfishimin e trupave pra të ushtareve gjerman në Kosovë pas sulmit të shtatorit, pas sulmit të 24 shtatorit në Banjsk të Zveçanit. Ndërkaq, përveç presidentes, ai ka takuar edhe përfaqësuesit e partive opozitare në vend, kryetarin e PDK-s Memli Krasniqi dhe kryetarin e LDK-s Lumira Abdigjiku, me të cilët po ashtu ka biseduar pra për zhvillimet e fundit politike dhe të sigurisë në vend, si dhe për procesin e Berlinit. Me të përfunduar deklarimin, Sarrazin u largua nga këtu duke mos pranuar pyetjen nga gazetarët, por që në fund tha se javën e ardhshme do të zhvilloj takime edhe në shtetet e tjera të rajonit. Kaq nga kjo lidhje direkte, lidhja për ju në studio. Edina, të falenderojmë për këto informacione që i solle. Edhe në Serbi po qëndron njëri prej zyrtarve më të fuqishëm evropian, presidenti francez Emmanuel Macron. Ai para se të arrinte në Beograd u ka dërguar një tekst autorial medieve serbe. Në këtë tekst raportohet se Macron ka përmendur edhe Kosovën, duke theksuar se do të angazhohet për zbatimin e marrëveshjes së Ohrit dhe formimin e asociacionit. Do të marrim më shumë informacione nga kolegja Ana Mari Repić. Ana, çfarë mesazhe solli Macron në Beograd? Ende është në pritje, në fakt, që të përfundon takimi Vučić-Macron dhe gjithashtu takimi dy delegacioneve dhe pastaj dy prezidentë do të dalin në një adresim për media. Mirë po, ajo që ka kemi dëgjuar para se të ardhë, para ardhjes së ti në Beograd, janë disa mesazhe lidhur me Kosovën, por lidhur me çështjen evropiane të Serbisë, integrimeve evropiane. Lidhur me Kosovën, që ka kemi dëgjuar, janë mesazhet që si pas ti marveshja e Ohrit duhet të zbatohet, gjithashtu edhe marveshja për zbatimin e asociacionit të komunave më shumit se serbe. Kjo është që ka a i ka deklaruar se do të angazhohet personalisht që të zbatohet. Ai Macron ka përmendur edhe kompromisin. Si pas ti, kjo edhe më par ai ka përmendur kompromisin para disa vite, dhe si pas ti kompromisin nënkupton që duhet të arrihet një marveshja që
që do të nënkupton normalizimin e marrëdhënieve. Sipas tij për një kompromis duhet edhe një guxim dhe sipas Macronit për Francën, për Gjermaninë, për shtetet tjera evropiane si dhe për Shtetet e Bashkuara të Amerikës, ata janë të bindur që një guxim do të ekziston në Serbi për një kompromis. Gjithashtu, si pas ti, ky kompromis do të nënkupton që do të meren parasysh edhe interesat e Serbis, por gjithashtu do të meren parasysh edhe ndjenjat e Serbve që jetojnë në Serbi. Macron ka deklaruar se shtetet evropiane si dhe shtetet e bashkuara janë të angazhuara që të ndihmojnë rajonin nga aspektin e siguris, sepse si pas ti retorika e nxitjes, gjithashtu edhe tensionet janë që më së shumti në fakt viktimat të cilave më së shumti janë njerëzit që jetojnë në teren, pra më së shumti sipas ti komuniteti serb që jeton në Kosovë dhe për këtë ai ka deklaruar se ajo që ka duhet të arrihet është një normalizim që edhe që ata që serbet në Kosovë të jetojnë sipas ligjeve në Kosovë si dhe duke respektuar të drejtat e tyre, drejtat kulturore, identitetin e tyre dhe drejtat fetare. Këto janë në fakt mesazhet kryesore në lidhje me Kosovën. Gjithashtu vetëm të them që mesazhi tjetër kryesor ishte i lidhur me integrimet evropiane Europiane të Serbisë dhe ai ka deklaruar se Franca e përkrah integrimet evropiane të Serbisë, mirë po që edhe Serbia duhet të kupton që tani nuk është momenti për të udhëhequr një politikë e balancuar midis perëndimit dhe lindjes dhe për këtë ai ka deklaruar se kjo politika e balancimit mes fuqive është një iluzion. Pra këto janë mesazhet kryesore, pas pak presim çka do të thotë pas takimeve që ka pasur në Beograd Emmanuel Macron. Sigurisht ana do t'ju presim edhe informacione të tjera që do të sjellni për magazinin Lajmet e Fundit. Ndërkohë sjellim tani lajme të tjera, posta e Kosovës e ka hapur degën e saj të parë në Mitrovicë të Veriut, ku mund të merren edhe shërbimet e Telekomit të Kosovës. Dy ministrat Kosovës morën pjesë në hapin e këti filialit të postës, duke theksuar se ajo do të ofrojë shërbime më cilësore për qytetarët në kushte të barabarta. Në sheshin e Mitrovicës së Veriut, nga sot, qytetarët do të mund të kryen shërbime të ndryshme postare, pagesa dhe shërbime financiare jo bankare, po ashtu mund të shërbehen me shërbime të Telekomit të Kosovës përmes pikës së re. Në orën 8 të mëngjesit, Ministrja Ekonomisë Artane Rizvanolli dhe ai pushtetit lokal Elbert Krasniqi, bashkë me stafin e postës së Kosovës, erdhën në veri të Mitrovicës në hapjen e pikës së postës së Kosovës. Ishin të parët të cilët morën shërbim sot. Një numër i vogël i qytetarëve përmes fishkëllimave tentuan ta pengojnë prononcimin e tyre para gazetarëve. Hapja e pikës së postës së Kosovës u vlerësua si domosdoshmëri për të ofruar qytetarëve shërbime sa më cilësore në kushte të barabarta, por edhe për të përmbushur edhe detyrimin e postës si operator nacional. Pasi që ka siguruar një rjet cilësor në të gjithë teritorin e vendit duke përfshi edhe në katër komunat veriore, tani ka edhe pikat e shitjes në pikat e postës, ku qytetarët do të mund të shërbehen shpejt dhe lehtë. Përveç këtyre, qytetarët mund të kryejnë edhe pagesa edhe kombëtare, edhe transfere ndërkombëtare dhe pagesa të shërbimeve të ndryshme publike, gjë që besoj që do t'u lehtësoj shumë jetën. Për mua është kënaqësi që këtë mëngjes bashkë me ministrin Artane e bëj këtë vizitë edhe e shohim hapjen e pikës së 9 të postës në veri të vendit, ku qytetarët e kësaj zonës kanë tashmë më shumë mundësi për të pranuar shërbime edhe për të bërë pagesat e ndryshme që jënë të obligueshme për dëshmërinë e tyre. Drejtoresha e postës së Kosovës, Fjolla Raci, tha se posta e Kosovës e ka obligim ligjor të ofroj shërbim sa më pranë qytetarëve. Kjo zyrë postare do të ofroj gjitha shërbimet postare, do të ofroj edhe shërbimet të institucioneve financiare, jo bankare. Gjithashtu, si që mund të ashini, kemi nda dhe një kant për shërbimet e Telekomit të Kosovës,
ku qytetarët mund të shërbejnë me produktet dhe shërbimet e Telekomit po ashtu. Për ofrimin e shërbimeve postare, në staf janë të punësuar nga të gjitha nacionalitetet. ...34 vjetë më parë, senator amerikan vizituan Kosovën, ku ishim pritur nga krerë politikë shqiptarë në Kosovë. Dhuna dhe represioni papar serbat botë mbi popullin shqiptar ishte dënuar nga senatorët amerikan, të cilët thanë se demokracia dhe liria nuk ishin larkë. Janë këto pamje të para 34 vjetëve me rastin e ardhjes së delegacionit amerikan në Kosovë, ndërsa dhuna dhe shkelet flagrante të drejtave të shqiptarve nga regjimi Miloševićit bën rezistencë nevoj, si pasoj të represionit të papar brutal serb. Thirrja për liri e pavarësiu dëgjua jo vetëm atëherë, tha presidentja Vjosa Osmani. Të prirë nga senatori Boll, delegacioni përbërë edhe nga John Warner, Jay Garn, Don Nichols, Alda Mato, Steve Sims dhe Connie Mack, në Prishtinë poan, evidentuan dhe, si që dëgjuat edhe vetë, u tmerruan nga brutaliteti i regjimit të Miloševićit. Senatori Doll, politikan dhe avokati qëmuar Amerikanit të drejtave të njeriut i printe delegacionit të ardhur në Kosovë, ku rajoni përballej me sfida të rrezikshme, tha ambasadori Hovenier. Vizita ishte pikë kthese dhe fanar shpresë. Ajo tërhoqi vëmendjen ndërkombëtare për një problem dhe shfaqi për krahjen e popullit amerikan për popullin e Kosovës që po luftonin për liri dhe drejtësi. Doli ishte dëshmitar i dhunës së shfrenuar serbe kundër qytetarëve që demonstronin paqësisht dhe që ishin mbledhur për të atakuar delegacionin. Nuk ishte nevojë për shumë fjalë nga liderët kosovarë që ishin të buar në granë për të takuar delegacionin, për të dokumentuar dhe dësmuar lumën sërbe. A ishte asë ku u dhe si mazhorancës në Senat, i cili besonte se demokracia duhet të përkiste të gjithve, i cili neve në Kosovë na e njëhtë të dhimbjen, dhe ishte i vendosur që atë ta kupton të gjithë qeveria amerikane, e po ashtu edhe gjithë bota. Ekspozita me fotografi të miqve amerikan dhe atyre të dhunës të regjimit serb të para 34 vjetë dhe mbetet njëra nga dëshmitë autentike se sa e domosdoshme ishte liria për popullin e Kosovës. Teksa nesër shënohet dita ndërkombëtare të zhdukurve, Kosova vazhdon edhe më tejt mos di gjë për fatin e mbi 1600 personave të zhdukur me fort gjatë luftës nga forcat serbe. Për këtë, të hënën objektin e qeverisë u diskutua për draftin e parë të metodologjisë, i cili do të luajë rol në hetimin dhe dokumentimin e këtyre krimeve. Nga ekzekutivi u kërkua dhe mobilizim ndërkombëtar në mënyrë që drejtësia të vijë në vend. As pas dy dekada gjysmë nga përfundimi i luftës, Kosova nuk po arrin të ndriçoj fatin e rreth 1600 të zhdukurve me dhunë. E në prag të shënimit të ditës ndërkombëtare të të zhdukurve, u kërkua mobilizim ndërkombëtar që kriminalët serb të mbahen përgjegjës. Për këtë, në objektin e qeverisë së Kosovës u mbajt një takim konsultues për draftin e parë të metodologjisë për hulumtimin dhe dokumentimin e këtyre krimeve. Kemi funksionalizuar Institutin e Krimeve të Kryera gjatë luftës në Kosovë, e sot do të diskutojmë për draftin e parë të metodologjisë që do të udhëheqë këtë proces sa të rëndësishëm edhe të ndjeshëm. Metodologjia që do të na prezentohet sot përfaqëson një çësie të integruar dhe gjithëpërfshirëse në mënyrë që çdo hap i procesit të përmbush standardet më të larta profesionale dhe etike. Ndërsa drejtori ekzekutiv i Institutit për Krimet e Kryera gjatë luftës në Kosovë tha se deri më tani kanë mbledhur materiale të shumta. Deri më tani kemi arritur të krijojmë një ekip prej rreth 26 personave, të funksionalizojmë plotësisht 3 departamentet e institutit, duke krijuar kështu një strukturë të qëndrueshme dhe efikase për të përmbushur misionin tonë. Fal bashkëpunimit me aktorët relevant nga 17 shkurti 2024, instituti ka arritur të grumbullojë një sasi të konsiderueshme materialesh. Respektivisht bëhet fjalë për 93 metra gjatësi me dokumentacion arkivor. Gjasejtës në objektin e ekzekutivit të organizua dhe një tryez dedikuar personave të zhdukur, nga ku kërkua që Serbia të hap arkivat ushtarake.
Tashmë kemi dërguar disa kërkesa zyrtare për hapjen e arkivës së Brigadës 37 të motorizuar të ushtrisë Jugoslave, përgjegjëse për shumë masakra në Kosovë, sidomos në rajonin e Drenisë. Gjatë luftës së fundit në Kosovë ishin vrarë mbi 13.000 persona, derisa mbi 6.000 ishin zhdukur me forcë. Ju sjellim tani lajme të tjera. Komisioni Qendror i Zgjedhjeve ka mbajtur mbledhjen e radhës ku shqyrtoi dhe miratoi listën e qendrave të votimit jashtë Kosovës, numrit të vend votimeve dhe numrit maksimal të votuesve për zgjedhjet e fillim vitit në Kosovë. Me shumicë votash, KQZ ka miratuar listën e qendrave të votimit jashtë Kosovës dhe numrin maksimal të votuesve në secilën përfaqësi diplomatike. Kësisoj, votimi për mergimtarët do të mundësohet në 22 shtete, respektivisht në ambientet e 35 ambasadave, konsulatave, me gjithsej 47 vend votime. Ndërsa, numri votuesve jashtë vendit do të jetë rreth 47.000 votues. Së pas kësaj liste, do të organizohet në 22 shtete votimi jashtë vendit, në gjithsej 35 qendrë votimi dhe 47. KQZ vlerëson se përcaktimi numrit të sekretariatit nuk përputhet me propozimin e fundit të MPJD-s, e cila ka kërkuar një numër më të madh të vendvotimeve për mergimtarët. Sipas vlerësimit të komisionit që më të zgjedhur dhe praktika konsideron që numri i propozuar për votues brenda një vendvotimi të jetë sipas parametrave të cilat ka parë. Sipas propozimit që ka dhënë edhe antarët e tjerë të KQZ-s nga radhët e partive politike dhanë propozimet e tyre sa i përket procesit të votimit të diasporës. Sipas KQZ-s, të gjithë votuesit mund të votojnë fizikisht apo përmes postës. Janë nënshkruar kontratat me përfituesit nga programi për zhvillim rajonal të balancuar. Me këtë rast, kryeministri Albin Kurti ka thënë se krahasuar me 3 vjet më parë, në vendin tonë është rritur punësimi për 20%. Ai po ashtu tha se mbështetja e bizneseve ka qenë e vazhdueshme dhe e lartë. E organizuar nga Ministria e Zhvillimit Rajonal u bë ceremonia e nënshkrimit të kontratave me përfituesit nga programi për zhvillim rajonal të balancuar, ku mori pjesë edhe kryeministri Albin Kurti. Qeveria e Kosovës është përkushtuar që ta mbështesë sektorin privat si faktori rëndësishëm i punësimit dhe i rritjes ekonomike në vendin tonë, tha para të pranishmëve kryeministri Kurti. Krahasuar me vitin 2021, tash që po flasim në vitin 2024, bruto produkti vendor është për 1/3 më i lartë, ndërka që bugjeti shtetëror vjetor është për 35% më i lartë. Sigurisht që kjo është përkthyer edhe në punësim të shtuar, krahasuar me para 3 viteve, në Kosovë është rritur punësimi për 20%, përfshirë këtu dy fishimin e të rinjve të punësuar. E pa dyshim që kjo kanë ndikuar edhe në rritjen e fitimit dhe zgjerimin e aktivitetit të sektorit privat. Ministria e Zhvillimit Rajonal gjatë periudhës 2021-2024 ka pranuar rreth 7500 aplikime nga aplikantët potencial në vlerën prej rreth 7 milion euro. Gjatë periudhës 2021-2024, programi për zhvillim rajonal të balancuar ka pasur një sukses të jashtëzakonshëm, me gjithsej rreth 7500 aplikime dhe me 7 milion euro vlerë e projekte e mbështetuar. Sot, na po nënshkrojnë këto kontratat, por ky është vetëm fillimi. Në vazhdim, u bë nënshkrimi kontratave nga aplikantët përfitues të granteve. Shikues të ndërruar, këtu e po e përfundojmë edicionin qendror informatik, pak më herët për shkak të ndeshjes Drita Legje e Varshavës, të cilën e transmeton Radio Televizioni Kosovës në kuadrë të Konferencë Ligës. Ju falenderojmë për vëmendje, natën e mirë.